كردالي من نيت شيفتي يام تشتو ايو تتتير هذا فولم ساكي ما بلقم ما بدي سوم اللي تنتون مني هارك تسين ساكنو ساكي باك كاكا شاكري ببيض وتشير ديكوش ببيض ديكوش براي زاد بولا وايك تسوى تاك شام دي سكاف كاكا كي كريز كوريك سيو نكنوس نبلوم نبلوم نكنوس باك بربيت كريتاتا هذا من هرنا ثوين اسلامي بوليتيك كتابا برزيهن بوليتيك اه تابا ثوي دا مثلا بسي مسلمان بسي من هوج وانا بس كم يخلصوا جماعت تام اويو جماعت شو بيتو كي آجا نماز دوت مفال بي تكبير از دير السلام عليكم ورحمة الله اذا بدز دوت ممار چشتو اذا من ادمياجي ديالت حسن حسن مسانجي تام من رد ملا دا ملا شوية سبوشكا اذا دوت مثان ثمين بان سنت اذا كورف دسني بر بيرام هيدا فالني اذا كورف دسني اشتينان ذي ومسلمان تكاتش تكاتشتو كان شف që apë thuë e për atë arsye e këta, kur kemi fillu në me Levis, ka pak na fjalla, komitetin musliman, hëgjëllarët e gjemati, këta dojnë mu që mendë, koko, që ka bëtë, që ka bëtë bre, fillan, hëgja kishë fëtë për politikë, pa ta në dani qka, që ka këtë keqë, ja, zbëheq, a, që apë thuë e, nuk bëna, a ti bën me folë për fe, o në zbën folë për politika, o në jërda pej Moska, pe kujtë jërda one, që, o nuk këkna qytetari këti vendja, as pas në drejtat barabarta ona, a nuk, a mu, o në nuk kam drejt mu fut në politika, mu marë më sëmë shtisë e për vjeni durë të të hitë e pëtët që atë, e ta bëjë lukë parlamentit, që atë që në e bërta së këptë kresë, e thjë rëzanë me dësë parlamenti. Po më sëmë shtisë, asë kam sëjnë e politikës, asë kam sëjnë e parlamentit, asë kur zotë më sëmë shtiftë. Po sënë më nalë që zëtëri, të sënë më nalë, vlo. E me rene, me dalaverë, të i mashtru me letën, e të i thonë këna me bo, keme bo, me rene, grajë, sa që kam për nuk që ka gatë. Nuk që ka gatë. Nuk që kam gatë. Për ndryshë të sënë më nalë mu. Edhe me vjedhe të vota, për sënë i vjedhë gjithë. Për më nalë ti me folë, mu për fejë, për politikë ti për më nalë mu. E për tani për të ngajënë. Taj ti për këtonë që për të ngajëja, pse delti në emision televiziv apo nga zetë dhe e qëta të guhën tanë atë një plam e fletë bambe prejnë e grine që pasha zotin komunist ka folë që ashtë të kondër mëslimonve e ti fletë ta po këto një me që one pe kom derë qa fletë te e për mërëzit në shumë së për mëzaj gjumja Allah hile që bërtet hale kërës në alështë të tybë ne kom jetë me të vetë vë që kom me folë për fe e kom me folë për politik e kom me folë për ekonomi e kom me folë për qështë sociale e kom me folë për tonë në temat në kitë shëqërin tonë vendin tonë që interesojnë popullit